Filon edhe kjo speed, drejt në sport 2 e vlefshme, por gjirën e mal super. Balti është Halili, arrin dhe përtoj Kryeziu, vjen kjo arkim Zhaga Zetot, shof tiju tani. Më do t'i rot nga Ajta, plani dytë, kjo goditje devijohet jashtë. Edhe njerë momenti. Vjen kjo arkimi ti, po e shojmë Simonovski, goditja është pritje nga Leo Trem Recepi, nuk ka gol. Është vape madhe për momentit, e kësa këto ishte mundësia që po ati. Nga djata vjen kjo arkimi sa triut, rëzik atje. Mjaft mirë të kombinime edhe njerë, tider kryesi unë përshojmë në thëllësi, Paftiu nga plani i dy, qëfar mundësie, shpërdorëm Blenk Paftiu. Është tjetër shans jo ashtë për dritën por që shpërdorohet nga Blend Paftiu. Edhe njerë tjetër këtë top. Namani, mjaft mirë për Krasniqin, përshojmë këtë mundësi Krasniqi. Është tylla, nuk arrit realizohet. Trim Recepi, edhe njerë tjetër kjo mundësi. Nuk shkon topi brenda. Krasniqi. Arrin të pasojt e Paftiu, Krasniqi mjaft mirë këtë kombinim. Kënë opsunë tira, Krasniqi, jashtë. Gjede apsira për të goditur është tjena e dytë, Paftiu. Avanë së para Paftiu, një të për Simonovskin, po shojmë Simonovski, driblon për tjerin, Simonovski! Shpëton Halili Port. Vjen nga skuadra e dritës pare, shpëton Halili. Leotrim Rezhepin, Rezhepin në fakt dhe portën e ti. Arkimi ti në shtyllën e parë, Tolovi, ja tani Kryeziu me të majtën blokohet gjuajtja. Kërkohet penalti, nuk sinalizon gjyqtarja asgjë. Aksion tjetër tani për Ferizojën. Përshojën, e Don Sadrio avancon para, vjen ky arkim, largon Besnik Krasniqi. Edhe njerë momenti kur lojtarët e dritës kërkuan penalti. Këtu ishte në duel me Ergon Hysenin. Pasta ishte kondër Solmi në anën tjetër e Don Sadrio. Që vrapoj për 60 metra, dribloj pa Paftiu, por nuk e gjithi asë kënd. Kësa Krasniqi të vjoja top në këndor. Penalti është për dritën. Dërhyrje pali juar ajo, Ergon Hysenin dëshkohet me. Lisit Krasniqi, kjo goditje 0-1 drita. Shënon në minutën e 6-18, penaltia edhe njerë. Leotrim Recepi në njërën anë, Besnik Krasniqi në anën tjetër, drita. Topi në qendër, Paftiu, goditja e ti, jashtë. Mësia 3 që po adhisot Blend Paftiu. Edhe njerë gjuajtja e ti. Nërsun ishë në anën tjetër Besnik Krasniqi. Prapon për 30 metra. Êshtë kjo arkim dhe Simonovski, goditja me të parën jashtë. Nuk shënën lojtarin nga Maqedonia Veriore, Marko Simonovski. Balë për balë me portierin Leotrim Recepi. Disë Ferizaj. Vjen kjo goditi jashtë nga Edon Sadrio. Edon Sadrio, to përshkon jashtë dhe mbetet rezultati 0-1. Ekson Shabani. Kjo arkim, devijohet penalti për Ferizaj. Minuta e 85 në ditë, do të arishoj me edhe njerë tjetër arkimi Shabanit në zonë, Luadi Sadriu dhe loja me dorë nga Ilir Blanc. Për balti, Faton Maljoku. Nisët Shabani, kjo goditje 1-1, para zonë Ferizaj. Minuta e 86 në ndeshjes, në kuadrua në lojë, realizon golin e ti të 5 në karirë. Në 5 sëllit e 5 ndishi.
Selmani. Nuk ka ndëryrë të palijuar, thot Eri Don Podvorica. Kondër sulmi është në anën tjetër, Ramush Ramadani për balë Maljokut. Ramadani, kjo goditje për Bys Perizaj, minuta 8-10. Është pozit jashtë loje. Nuk ka gol. Është pozit jashtë loje. Ja momenti. Është pozit jashtë loje për Ramush Ramadani. Kartoni kosh për Arbnor Morinën. Për shkakt protestave ndëshkot me të kuq Arbnor Morina. Shumë i revoltuar. Në këtë qasë të përshojnë. Kemi tension mes dy shtabeve tani. Arbnor Morina protestonte. Edhe njerë kartoni verd, pastaj vazhdoni protestat në ndëshkot me të kuq, Arnor Morina. Goli anullohet, 1-1 është rezultati.